shkojmë në Vlorë me kolegun Arman Xhelili, zjarre gjatë mbrëmjes së djeshme, por mbi gjitha u rikthye zjarri në fushën e mbetjeve në qytetin e Vlorës, një problematike ka hershme kjo. Përshëndetje Mandi, atëherë vijon ende zjarri në fushën e mbetjeve apo është vënë nën kontroll? Këto janë pamjet të cilat vinë nga Vlora, ku fusha e mbetjeve ka qenë në flak gjatë natës, nuk është hera e parë, duhet theksuar, ne shpesh kemi transmituar dhe kemi ndjekur këtë problematik që vjen nga qyteti i Vlorës, pikërisht përsa i përket fushës e mbetjeve e cila shpesh përfshihet nga zjarri, madje edhe gjatë muajve të verës, ku ka qenë dhe piku i sezonit turistik, pavarësisht përpjekjeve mbetet një ndër gangrenat kryesore, në qytetin e Vlorës situata me fushën e mbetjeve, ndërkohë që gjatë natës pra është riaktivizuar sërish zjarri, ndërsa siç edhe shohim nga pamjet, kemi tashmë vënien e tij nën kontroll. Përshëndetje Mandi. Përshëndetje, në fakt sikurse e thatë edhe ju, situata nuk ka qenë as pak e qetë për forca zjarfikse, por edhe ato të emergjencave mbrëmjen e djeshme deri në orët e para të mëngjesit, rreth orës 3 të mëngjesit kanë arritur që të vihen disi nën kontroll flakët. Ka patur tre situata zjarresh, një në zonën e pyllit të Sodës, gjë që për të cilën forcat e zjarfikses izoluan flakët me qëllim mos prehapjen dhe për të shmangur djegjen e objekteve të cilët ishin fare pranë. Ndërkohë që zjarri për masave të mëdha ka qenë deri në orët e vona në zonën e Rikumit, ku fillimisht u rrezikua një banesë, ndërkohë që është dashur ndërhyrja e forcave të zonave të mbrojtura, forcave të zjarr fikses, por edhe të policisë, të cilët shmangën zjarrin nga banesa dhe më pas është bërë mundur me mjete rrethanore shurin e tyre. Ndërkohë që zjarri i cili undes, pasi të treja zjarre dyshojnë që janë të qëllimshme mbrëmjen e djeshme në fushën e mbetjeve, një problematikë kjo të cilën ne kemi përmendur her pas here, por që duket që nuk ka marrë ende një zgjidhje përfundimtare deri në krimin e landfillit apo vënien në funksion ky landfill apo kjo fushë mbetje, do të jetë një problem për gjithë për qytetarët apo edhe për qytetin e Vlorës. Është punuar për gjatë gjithë natës deri në orët e para të mëngjesit, është vënë disi nën kontroll, megjithatë duken që ka prezencë të tymit dhe siç thonë edhe specialistët, nëse ka prezencë të tymi nën vete, fillon të digjen ende mbetja dhe për shkak edhe të kësaj here, frika është që riaktivizohen her pas here flak në zonën e fushës mbetjes, apo mund të ketë risk për të riaktivizuar edhe në zonën e Rikumit dhe të pyllit të Sodës. Pritet që të ketë reshje, vetëm shpresë të paktën për të gjithë këta çka thon, janë reshjet e dhënda në mënyrë që të mbajë të mund izolimin e flakëve, pasi me këtë erë që fryn do të ketë probleme si, nëse do të ketë sërish riaktivizim të zjarreve, do të ketë probleme qoftë në zonën e pyllit të Sodës, në Rikum apo edhe në zonën e fushës mbetjes. Pra, ende kemi një situatë e cila ende nuk ka marrë, le të themi, një rrugëzgjidhje, si nga institucionet e pushtetit vendor, ashtu edhe nga instancat e tjera. Mandi, edhe gjatë verës ju keni përcjell pothuajse edhe rindezje të vatrave të zjarrit në fushën e mbetjeve. Në fakt, si kurse e përmënda, edhe pse prokuroria ka nisur hetimet që prej muajve të verës, kur fusha e mbetje u përfshi për javë të tëra, duke shkaktuar një ndotje të madhe në qytetin e Vlorës, duke patur edhe një reagim të institucioneve, jo vetëm të Vlorës, por institucioneve qendrore, prokuroria nisi një hetim, por ende nuk ka një autor apo një person i cili mund të jetë shkaktar i zjarrvënjes. Nuk ka marrë fund ende, pritet që normalisht me, sikurse është përmendur, po bëjnë negociata apo edhe po punohet intensivisht nga institucioni bashkisë për të vënë në funksion landfilli në zonën e Sheristës, i cili thuajse ka është krijuar në pjesën më të madhe, por normalisht nuk është vënë në funksion. Deri atëherë, kjo fushë mbetjes do të jetë një min me sahat për sa i përket edhe vënies së zjarrit. Sezoni i verës do të jetë shumë shpejt, do të afrojë pirgje të mëdha mbetjesh qëndrojnë këtu hidhen akoma të gjitha mbetjet, jo vetëm të Vlorës, por edhe të njësive administrative, dhe normalisht që nëse nuk do të këtë një zgjidhje, këto situatë të cilën kemi parë dhe në mbrëmjen e djeshme, apo edhe herë të kalura, do të shikohet e shikohet sërish. E qartë, mirë Mandi, unë të falenderoj, falenderit për këtë raportim.